Ore mua pse më le? Marova punën. O ti Kristi pse Marova punën, rash. Kam lënë me të. Rash. Re pra se fillojnë këta shkon. Erdhën tërë këta. Rash. Nuk të la ty, u bë me ty. Nuk të la ty, u bë me ty. S'din ku shkon, s'din ku. Dëgjova çfarë thon. Po. Je bërë me mua. Do t'i dëgjosh ti këto. Urdhë. Do t'i dëgjosh ti këto. Shkon çfarë thon ti. Po çfarë të bëj unë? Po unë çfarë të bëj? Po ja. Po as unë s'kam çfarë bëj. E kupton tani ti që s'kam më çfarë bëhet. Ore ky. Ha. Pse është me mua këtë s'e kuptoj. Kaq Po e mendojnë këta pra. Po jema se po e pyes. E pa, pyeti, ata as ata nuk e din. Jo, unë e besova tani, ai tha unë jam vetëm. Ore, o Sabi. Ky s'din me Unë jam të gjitha. Sabi, më shpjego pak pse Kristi është me mua se e the. Kristi është me ty sepse do pikasi kundërshtarin tjetër, të tëra, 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 ty, doli nga orbita, doli kundërshtarin tjetër, tak, u bë me ty, se po, do... Si u bë me mua, Shko, luftoj në dy fronte, dy, dy, se, shiko, Skënderbeu, kur vajti në luftë, tha një thupër, thyet kollaj, kur bëhen disa trupa bashkë, kanë çik vështirë të thyet. Tani, ky... Ai është vetëm atë që thot ai. A, ky është vetëm, po është bërë me mua. Po, vetëm po me ty. Po ama ai është vetëm. Si mund të ishte vetëm dhe me ty? E po ja, është ai, sipas ti është. Sipas ti është, kuptoj çfarë po them. Miri. Ai thotë jam vetëm. Kur ti je me Kristin se nëse i vetëm. Sigur u shëruan ti. Po pra po, jo jo, unë jam me Kristin. Po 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 me Kristin se nëse i vetëm. Kristi është me ty, ti s'je me Kristin. Kristi është me mua, thot Sabi. Ah, okay. Po pse është Kristi me mua se kemi interesa të përbashkëta, këtu do me dal. Nuk e di. Do ta Po, zbulojmë. Do ta zbulojmë gjatë kohës. Sepse Kristi është empatik. Oh. Ja shikon.